Mirëmëngjesi shikues të Klan Kosovës dhe të intervistës së shtatë. Sot do të flasim për sportin. Të ftuar këtu e kam kryetarin apo presidentin e Kokut, zotin Ismet Krasniqi. Zoti Krasniqi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Krasniqi, i afru 90 ditësit të përgjithsisë punës re që kemi marrë kryet Kokut. Qysh kanë qenë këto rafërsisht 3 muaj? Po normal, si çdo fillim, nuk ka qenë i lehtë. Këto 3 muaj kemi pas aktivitete mjaft të mëdha, angazhime shumë të mëdha. Kemi pas shumë vizita në Komitetin Olimpik të Kosovës, me qenë se edhe kam qenë president i ri, edhe kam pas shumë musafirë të kanarë edhe për urime, edhe njoftime. Përshtatja me administratën, normal ka qenë sfide imja, si të përshtatën me administratën cilën e kam trashëgu, edhe nuk e kam ndru, që dua t'i falenderoj të gjithë, sepse vërtet është një administratë shumë e mirë, shumë profesionale, edhe e përbëjmë punën në mënyrë më të mirë të mundshme. Këto kanë qenë sfidat e para, organizimi normal, prioritet ka qenë organizimi për lojrat olimpike 2020 që do të mbahen në Tokio. Vërtet edhe kjo ka qenë sfid, me qenë se ka qenë koha shumë e shkurt, mas marrjes së mandatit tim, po mas marrjes së mandatit tim ka qenë kohë shkurt për përgatitjen për lojrat olimpike. Mi po tash mund të them lirësh që jemi në përfundim e sipër, ose të them që gjitha aktivitetet që kanë qenë dhe gjitha detyrat që kanë qenë të Komitetit Olimpik janë përfunduar. Mirë po kemi disa ndryshime, me qenë se tash disa garus kanë marrë ftesat më vonshme dhe atëherë edhe ata garus që kemi shtinë sistem, edhe trenerat e tyre, kështu që tash jemi në përfundim. Para se dalim të Tokio, a e ke menuar që është, çfarë ke menuar për jashtit Kokun? Po, unë jam edhe kryetari i Federatës Karate të Kosovës, normal që e kom ditë që Komiteti Olimpik i Kosovës ka shumë punë dhe detyra se sa një federatë, pa dyshim, mirë po, tash e shoh që ka shumë punë sa që e kom menduar, mirë po, kjo nuk na frikon as pak, i përballojmë këto sfida dhe i tekalojmë në mënyrë më të mirë të mundshme. Çka ka qenë sfida e parë për ju kur kjo ardhën kryet Kokut? Si thashë më herë, sfida e parë ka qenë adaptimi me stafin, sepse besoj që administrata e Komitetit Olimpik dhe administrata e çdo institucioni është shumë i rëndësishëm për atë institucion, edhe tash jemi të koordinuar, jam mësuar me të gjithë, e di se se cili prej punëtorëve çfarë detyre ka, çfarë aftësie ka, që ka mujtë besajt e ajë çfarë punë mujtë mja delegu, edhe tash e kemi shumë aletë. Flasim për Tokion, dhe i ku kanë shku përgatitjet, me sa disciplina po garojmë, çfarë presim nga ky event? Po si që tash përgatitjet janë përfundim e sipër, ato nuk përfundojnë deri në momentin e nisjes, po janë shumë të vogla, sepse gjashtu është edhe sistemi që duhet të jetë dhe janë disa disciplina duke fillu për gjudës, mundje, atletik, nat, boks, edhe shetari. Totali kemi 11 atlet apo garus cilët dhe të jenë në Tokio 2020. Shpesat janë të mëja. Ekipa nga afër, cilë është potenciali tyre, cilët janë përgatitjet e tyre, a do të në kthehen me medalje të arta? Potenciali i tyre është shumë i madh, duke nisë prej gjudës e mundjes, boksit. Unë edhe ma herët e kom cekë që ne në Kosovë jemi shumë të prirë saj përket sporteve individuale, po nuk është kjo që diçka e re, mirë po këto lypin ma shumë, ma pak, po mëre jo punë lypin mjaft, mirë po kushte lypin ma pak, edhe pse ne nuk i kemi kushte cilat nevojitim për edhe para të sportim, mirë po sportin duar jem pak më të leta që t'jemi në njëtjen rangë sikur edhe shtetet e mëdha evropiane dhe botërore. Çka kërkohet nga shteti pritës, do të thotë që apo mesim diçka mangon përgatitje, edhe sa është e vështirë, sa është kosto financiare për të përgatitur një atlet për të shkuar në këtë garë? Nëse dojmë kualitet, edhe dojmë rezultatet mira në arena ndërkombëtare, normal që duhet edhe të kemi kushte më të mira. Për fatë kesh, nuk i kemi kushtet si që duhet të jenë, mi për nuk duhet të fajtësoj asë shtetin, asë këndë, sepse ne jemi shtetë i ri, edhe besoj që tash e tutje, edhe unë si presidenti Komitetit Olimpik,
duhet të punojmë më shumë dhe t'i shpjegojmë edhe t'i japim dokument të shtetit tonë se sa i rëndësishëm sporti për një shtet. Sidomos për një shtet si Kosova, që ka nevojë për njohje të reja, për njohje edhe të shteteve të tjera që edhe nuk e nga ndëgjua emrin e Kosovës, mirë po përmes sportit, ne e bëjmë këtë punë më së miri, sepse emri i Kosovës përmendet në për gjitha shtetet e botës, sidomos tash që të marrin pjesë në Tokio, normal që një medalje e Kosovës do të jetë shumë e madhe, sepse është interesante edhe për ato shtete të cilat nuk kanë njohur Kosovën, nuk kanë ndikur për Kosovën, një shtet i vogël të ketë medalje olimpike, është një surprizë, themi kështu, për arenën ndërkombëtare. Keni pas ditë më parë një takim edhe me ministrin e ri të kulturës, rinisë dhe sportit. Keni arritur një memorandum bashkëpunimi. Për çka konkretisht? Ne me ministrin kemi pas disa takime, edhe me zëvendës ministrin Davlina Osmani, kemi pa disa takime, sepse ne duhet të jemi shumë afër me Ministrinë e Sportit, sepse bashkëpunimi duhet të jetë shumë i ngushtë. Këtë edhe kam premtuar edhe para gjatë kandidimit tim, gjatë fushatës time, që ne duhet të jemi lidhë ngushtë me gjitha institucionet e Kosovës, sepse edhe është e nevojshme. Marrëveshjen e bashkëpunimit e kemi bërë, mirë po e kemi bërë edhe marrëveshjen për financimin, cilët Ministria për Kulturë, Rinisë dhe Sport i jep edhe Komitetin Olimpik, mirë po edhe federatave të tjera. Për fat keq, për shkak edhe pandemisë, buxheti i Kosovës dihet që është mjaft në krizë të madhe dhe është fokusuar krejt sa i përket rimkëmbjes ekonomike dhe normal për shkak Covidit dihen situata në Kosovë. Edhe ne e kuptojmë këtë rast që ka qenë edhe që është ende. Është zvogëlu buxheti, më së thëmë, rrëth 40%, jo vetëm Komitetit Olimpik, mirë, po gjitha federatave dhe në Kosovë, që është një problem shumë i madhë. Lajmi keq, sepse gjitha federatat kanë pas aktivitete, edhe pse ka qenë koha e Covidit, mirë po kanë pas aktivitetet njëta, gjitha garat i kanë përfundu, si do mos tash para lojra olimpike kanë pas aktivitetet mjaftë të mëdha edhe kanë pas detyrime edhe ndaj bashkëpunëtorëve tyre, hoteleve, agjencioneve të biletave e krejt, kom pas shumë edhe kërkesa nga federatat për t'i ndihmu, me qenë se Komitetin Olimpik nuk ka buxhetin aq të madhë sa që mund edhe t'i ndihmojnë federatave, mirë po edhe ne jemi njëtë në krizë, sikur federatat, njëtë jemi, sepse edhe ne kemi buxhetin e përgjysmum, mirë po kemi hasë në mirë kuptim edhe nga Ministria, edhe nga Ministri Harula Qeku, edhe nga Zëvendës Ministria Davlina Osmani, që dhe të përkrahen gjitha edhe Komitetit Olimpik edhe gjitha federatat nëse kanë dhe një program shtes, një aktivitet shtes, me një kërkes të veçan, dhe të rimbursohen edhe ato mjete, që është një gjë shumë e mirë dhe besoj që nëse kemi nevoj edhe që dhe të kemi nevojnë të ardhëm, dhe të na përkrahen dhe të përbushin të kërkesa. Cilat janë raportet e kokut me federatat e tjera të Kosovës? A ka të lashe, a ka koordinim, a mos koordinim? Po kjo është edhe prioritet që dhe ta ketë Komitetit Olimpik, që të kemi sa ma shumë marrëdhënie të mira, se të ke fundit ne jemi shpija kryesore gjitha sporteve në Kosovë dhe ne dhe të jemi, e kam cek edhe shumë herë, edhe federatave dhe gjitha ata që kanë qenë Komitetit Olimpik Kosovës, e kam cek që Komitetit Olimpik Kosovës duhet të jetë shtëpia e gjitha federatave, edhe ata duhet të ndihen mirë, si ku shkojnë shpinë e tyre në Komitetin Olimpik Kosovës. Duhet tjetë një vend i ngrëtë, një atmosferë pozitive, edhe tjetë motivimi mirë për gjitha federatat. Që është bashkimi, bashkëpunimi ndërkomtar, sakt? Më thonë, koku me federatat qoftë evropiane, qoftë botnore? Komitetin Olimpik më shumë tash ka të bëj me, jo federata mirë, po me Komitetet Olimpike të shteteve të ndryshme. Rasti i fundit ka qenë që unë kam qenë në Athinë, asamblejën e fundit, asamblejën e 50 që unë bajta dhe kanë qenë zgjedhjet për kryetarin e Komitetet Olimpike Evropian. Aty kemi pas takime shumë të rëndësishme edhe unë personalisht jemi njoftu me shumë kryetarë të Komitetet Olimpike të Evropës. Kemi arrit edhe të bëjmë në shkrimin e marveshës mirëkuptimit dhe bashkëpunimit me disa shtete. Një për tyrë është një shteti Portugalisë, që ka shtetit cili ka një përvojë shumë të madhë se përket levizis olimpike. Këtë në shkrim do të bëjmë tash në Tokio, zyrtaresht,
Mirë po, në du të vazhdojmë të bëjmë marveshtet tila me shtetet e tjera të Evropës. Cilat janë planët tuaja? Sa i përket Komitetit Olimpik, tash kemi fillu me një strategji të re, me një plan të ri, për atë arsye e mbollën dyshimet. Unë më së pari duhet të shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe ish udhëhecit e tjerë që kanë qenë në Komitetin Olimpik, në krye me ish kryetarin Besim Mason që kanë bënë një punë të shkëlqyeshme deri atëherë kur kanë qenë. Mirë po, ka qenë koha e ndryshimeve, edhe çdo ndryshim besoj që jep një frymë të re, është një vullnet i ri, këtë edhe ne e synojmë. Tash ne kemi fillu me një program që do të formojmë edhe Akademinë Olimpike të Kosovës, që s'ka qenë më herët. Kjo është ndryshimi më i mirë dhe i pari që do të bëhet në Komitetin Olimpik të Kosovës. Edhe në këtë akademi do të përfshihen gjitha problemet, gjitha seminarë që kanë qenë më herët. Faktikisht e përfshin gjithë sportin, do tjetë një ndihmë e madhe për gjithë gjyqtarët e Kosovës në gjitha sportet e tjera, që do të avancohen gjithë trenerët e Kosovës, sepse këto lidhen njëra me tjetërën, kuptohet, pa një trener të mirë nuk më në me pas asë garus të mirë, edhe pse synimi i Komitetit Olimpik është të garus, mirë po për me bënë i garus të mirë, du të kemi edhe federatat forta, du të kemi edhe trenerët fort, du të kemi edhe gjyqtarët fort. Këto lidhen njëra me tjetërën, e ne synojmë me këtë program të Akademisë Olimpike të ndihmojmë gjitha federatat sa i përket avancimit të gjyqtarëve, trenerëve, po edhe garuzve, po edhe vetë federatave në organizimin e tyre të mbrendshëm. Kur jemi tek bashkëpunimi, flasim pak për bashkëpunimin rajonal. Do të thotë, shikojmë raportet me Shqipërinë, Maqedoninë, Malin e Zi, me Serbinë, ka bashkëpunime? Pa dyshim që kemi bashkëpunime shumë të mira, kur them shumë të mira, edhe me gjithë rajonin, po edhe me gjithë Evropën. Edhe kjo do të jetë synimi im i tashme tutje, që të kemi hala më të mira bashkëpunime. E shoh një interesim shumë të madh të gjithë Komitetit të Sportit sa i përket Kosovës, si shtet i ri, është një sy të mirë. Ne po punojmë shumë mirë, jemi shumë aktiv. Mua më shfrytëzon rastin që tash edhe në asamblenë fundit në Athinë që përmena, e kemi marrë vendin e parë për programin Peace and Sport, edhe ka qenë vërtet emocionale momenti kur u përmend Kosova vendin e parë. E morëm mirënjohjen edhe shpërblimin nga një shqiptar, një ish kampion olimpik i shumë fisht nga Athina, nga Greqia, edhe merë mirë kur unë dola në binë edhe ai më prezentu Shqip edhe ma uroj Shqip, që nuk e prita, që është den në Athinë një shqiptar edhe ma uron edhe ma jap medaljen. Vërtet ka qenë emocionuese dhe shumë interesant. Është interesant që shqiptarët janë gjithkund. Sa. Zoti Krasniqi, kret për fund mesazhi juaj për shtetin, qeverinë, çka duhet bëjnë këta më shumë për qoftë Komitetin Olimpik Kosovës, po qoftë përgjithësi për sportin Kosovë. 20 vjet janë shkuar, nuk janë pak. Është bë apo s'është bë shumë, ka mundë të bëjë më shumë. Prap po kthena te shteti nuk është fajtor. Nëse diçka nuk bëhet për sport, atëherë fajtor vetë sporti, atëherë jam unë fajtor nëse zbohet diçka më shumë për sport. Qeveria, unë e kuptoj që i kanë sfidat e tyre politike, që ne nuk përzihemi në ato punë politike, i kanë angazhimet e tyre politike, mirë po ne duhet t'ju tregojmë edhe t'ju dokumentojmë se sa i rëndësishëm sporti për një shtet. Edhe atëherë, nëse ata nuk e kuptojnë këtë, kur ne ju tregojmë, atëherë ata janë fajtorë. Dhe i tash, ne e kemi ndorë, edhe unë e jem duke punu në këtë drejtim që shtetit të bindet se sa i vlefshëm është sporti edhe çfarë roli në diplomacinë ndërkombëtare ka sporti për një shtet, sidomos siç është Kosova. Ne jemi afër të nënshkrimit të kontratës me një kompani nga Kosova, të cilën do të angazhojmë që të mirët me shqishimin e PR-it të Kosovës para lore olimpike tash, deri dikun 10-15 ditë mas lore olimpike, që ta shohëm se sa i vlefshëm është sporti për një shtetë. Nëse e masim këtë, edhe besoj që do t'jemi edhe në emision mas lore olimpike, edhe ta shohëm se çfarë vlere do t'ketë sporti Kosovës, sidomos tash në loret olimpike, sa është vlera e sportistëve tonë
që do tjetë në matjen e PR-it, edhe sa do të kushton të kjo realisht nëse shtetet do të pagunte që Kosova të përmendet në për gjitha arenat dokumentare në gjitha shtetet e botës. Zotë Krasniqi, faleminderit shumë që ishe sot pjesë. Faleminderit nga ju. Ishte kënaqësi. Atëherë shikues të Glan Kosovës, ndoqët pra kështu bashkë intervistën me presidentin e Kokut, zotin Ismet Krasniqi.